ekonomisë. Në bazë të gjitha këtyre në fakt cilat edhe i listove. E përmende deri më herët që RZRE me gjasë edhe do e miratoj rritjen e S'ka kushton pa miratu. Sepse nuk ka zgjidhje tjetër, po thoni. Më pas, krejt ky vendim mund të ndikojë në inflacion edhe në rritjen e çmimeve ose për produktet bazike. Patjetër. Patjetër, sepse energjia është një prej lëndave bazë të prodhimit dhe të operacioneve. Pra gjithçka që vëhet në lëvizje, kudo që ne prekim, edhe në në mjetet e transportit, edhe në maqinerit, vijat e prodhimit nëpër fabrika, edhe në shtëpit tona, në anëvisërit tona, gjithçka është lëndë kryesore është energjia elektrike. Ajo vën në lëvizje gjithçka. Edhe tash, momentin që ajo shitohet për 20%, i bie që fabrikat t'i shtrejtojnë të gjitha produktet për 20% dhe pastaj ai çmim bartë tek konsumatori, pra tek ne që i blejmë produktet finale, çdo gjë do ta blejmë me 20% më shtrejt, po jo vetëm aq, edhe më shumë, sepse ai 20% është shtrejtohet produkti për prodhuesin, për fabrikën ose për atë kush e krijon, për prodhimtarin. Po ai zotnia ose fabrike ka pastaj ka edhe kosto tjera, tatime tjera që i shtohen me të dhe ne si konsumator, si qytetar do të me pagu. Edhe koston e prodhimit, po edhe kostot që na vinë nga tatimet tjera shtesë që i shtohen. Edhe ne si qytetar do të paguajmë çdo gjë më shtrejt. Engelbert, ndoshta një çështje krejt të fundit, me qenë se edhe jemi drejt fundit të kësaj pjese. A mendoni se mungon deri diku komunikimi institucioneve me qytetarët për vendime